Dhe që do të thosha, unë kisha marrë kredi, unë tash këto, po këto s'po tregoheshin korrekt. Kupton? Se duhe me pagu këstin mujor. Isha ngusht. Kur na vje i diti kosovari gjatë, i madh, tash e kuptoj që ishte burr i bukur, se unë nga që isha mësu kështu me cironkat oh. vogla, se disha fare që do me thonë burr. Ah? Dhe në vje ai, ku di unë se qa flet me këte për punë menaxhimi, masa ne më thotë mu do pi kafe me ty. Edhe, po, edhe ulemi ne ke kafja. Edhe më kthehet mu më thotë, unë e ty kam vendos me dasht. Jalla, thash unë, jalla. Po thash unë, si që i ka kjo? Po, tha, unë ty kam vendos me dasht, tha, dhe ti duhet me më thanë mue po. O, zotëri, thash unë, jam me halle me punë tjera, s'kam kohë për këto muhabete. Ke në i muhabet tjetër? Një gjo, tha, unë e ty kam vendos me dasht. Në atë kohë, nga dera e punës, prap del ky, im shoq. I po, e shef atë e thash unë? Po, më tha, mu e shof. I thash, e kam blej i thes me pare. Të laj erë borxhet ati me së një flasim, i thash, se i kisha halle në borxhet. Le i thash me pare, i thash unë, laj të.